Mirëdita të gjithëve dhe mirë se erdhët në këtë sezon të dytë të MCN Ekonomi, në takimin tonë të përditshëm nga e hëna në të premte tashmë në orën në 16:00. Ditën e sotme do të flasim për situatën energjetike në vend, për çmimin që paguajnë qytetarët, për projektin e qeverisë për të patur një rritje të mundshme të çmimit mbi fashën e konsumit mbi 800 kWh. Por në nisje, vetëm pak më parë, ka pasur një deklarat nga Ministra e Financave Delina Ibrahimaj, e cila ka folur për amnistin fiskale dhe ka deklaruar se nuk do jetë pjesë e projekt buxhetit të qeverisë për vitin 2023 dhe ka deklaruar se do të vijojnë të konsultohen me partnerët ndërkombëtar. Ndjekim një pjesë nga deklarata e ministres dhe e komentojmë më pas me të ftuarit tanë për sot. Amnistia fiskale është një ligj krejtësisht i veçantë, i cili nuk është parashikuar në projekt buxhetin që neve sapo miratuam. Ne kemi thënë në mënyrë të përsëritur që ky është një ligj i cili është ende në konsultim publik me partnerët tanë ndërkombëtar, me të gjithë palët e interesit dhe nuk kemi ende një datë për miratimin e këtij ligji. Ne sigurisht që po punojmë në mënyrë që paralelisht me ligjin dhe projekt ligjin amnistisë fiskale të hartojmë të gjithë bazën nën ligjore, pra gjitha aktet nën ligjore, me qëllim që kurdo që të arrim në një produkt final, në një ligj final, të kemi gati dhe të gjithë infrastrukturën, jo vetëm për miratimin e ligjit, por edhe për procedurat e kërkuara nga administrata shtetërore për zbatimin e këtij ligji. Pra kishim shkëputur vetëm një pjesë nga deklarata e ministres Ibrahimaj, që si që tham, amnistia fiskale nuk është pjesë e projekt buxhetit të qeverisë për vitin e ardhshëm, ende nuk ka një datë për miratimin e saj, deklaroi ministra dhe shtoi se është duke u përgatitur aktualisht infrastruktura në konsultime me partnerët ndërkombëtar. Po prezantoj më një herë të ftuarit e mi për ditën e sotme. Në studio kam zotin Azmer Dulevic, ekspert i çështjeve të energjisë. Kënaqësi të kenë. Faleminderit për ftesë. Po ashtu Gjergj Buxhuku, administratori i Konfind Industrisë, kënaqësi gjithashtu të ritakohemi edhe në këtë sezon të dytë. Dhe kolegu Klodian Tomori, kënaqësi Klod. Përshëndetje. Për ta nisur bashkë Klod, një koment mbi deklaratën e ministres, është kjo një formë tërheqjeje e qeverisë nga projekti për amnistinë fiskale? Jo, nuk besoj që është një formë tërheqjeje, ajo që thot ministri është thjesht që drafti i amnistisë fiskale nuk do të kalojë me korpusin e ligjeve të buxhetit të shtetit dhe normalisht nuk ka se si të kalojë sepse duhet miratohet njëherë në qeveri projekt ligji për amnistinë fiskale pastaj të shkojë në buxhet. Pra nuk është një ka një cikël të shkëputur nga ligji i buxhetit dhe parësisht kundërshtimin e fortë të ndërkombëtarëve, edhe sot patëm kundërshtimin e hapur të Fondit Monetar Ndërkombëtar ndaj nismës së qeverisë për amnistinë fiskale. Pas deklaratës misionit të Fondit Monetar Ndërkombëtar, majoranca nxori tavolinë ballën i cili tha ne do ta miratojmë ligjin e amnistisë fiskale, pavarësisht se çfarë thuhet dhe pavarësisht çdo kundërshtimi që mund të ketë. Ne jemi të vendosur për ta shtyrë përpara këtë ligj. Qeveria ndoshta por punon më tej mbi draftin, po mundohet të gjej konsensus me faktorin ndërkombëtar, por që unë nuk besoj se institucionet ndërkombëtare që mbikëqyrin ekonominë shqiptare, por edhe partnerët ndërkombëtar të Shqipërisë do t'japin ndonjëherë konsensus nga për atë draft, por deri tani nuk kemi tërheqje të qeverisë dhe majorancës nga draft nga ligji për amnistin, projekt ligji për amnistin fiskale. Përkundrazi, kemi patur ripërsëritje të qëndrimit dhe të vullnetit vendosmërisë për ta miratuar atë si ligj. Po çfarë do të thonë që do diskutojmë dhe po konsultohemi me partnerët ndërkombëtar? Po, se nëse këta të fundit asnjëherë nuk do japin dakordsinë atyre për këtë projekt ligj, çfarë diskutimi po bëhet? Po sigurisht që bëhen diskutime, po nuk është të thënë që çdo diskutim të arrijë në dakordsi. Ka dhe diskutime që nuk arrijnë në dakordsi dhe qeveria do ketë një justifikim, po themi që ne e konsultuam me partnerët ndërkombëtar, kemi pika të përbashkëta, po kemi dhe pika kundajmi, dhe zoti Rama është një mjeshtër për të gjetur justifikimet e këtij lloji, por tani do të vazhdojmë përpara me nismën tonë për ta miratuar amnistinë. Megjithatë, unë më shumë se sigurisht që presioni ndërkombëtar kundër këtij ligji është faktor shumë i rëndësishëm, por për tek kësaj më shoh edhe një problem tjetër tek qeveria në shtyrje për para të kësaj nisme, sepse në fund fundit amnistia kërkon 84 vota në kuvend
Dhe unë nuk e din nëse Zoti Rama do të arrit i gjejt do të 84 vota për të kaluar një nism të tilë nëse a jeshtë me të vërteti vendosur ashtu si që është prej publikisht. Për të qërë dhe në fund, Buxhuku? Edhe unë fakt mendoj si Klodi që nuk është e thëmë detyrimisht që mos parashikimin e buxhet i emnisisë fiskale, pra i faljes fiskale, do të thotë tërheqje. Unë më të e përmendoj si levizje taktike në fakt, është një luftë si masja me miun, të quem ndërmjet palës shqiptare dhe ndërkontarve, për të mundur për të gjetur në një moment për shaqën politik, plas për palën qeveritare, që të kaloj këtë prekli që ajo realisht e do. Është e qartë. Nga anë tjetër, ndërkombëtarët kanë qenë të prerë, jo tani, në fakt, kanë qenë me kohë. Kanë qenë që në fillim. Kanë qenë edhe në herët e tjera, do më thënë, kur janë marë nismat të tila në vazhdimësi, gjatë këtyre 10-15 viteve, kanë qenë kundër amnistive të thella të këti tipi, e cila kundërshtimi i ndërkombëtarëve, në fakt, është kundërshtim politik, por, si të thuash, e vënë një provë vendosmërinë e qeverisë shqiptare për të kaluar një praklitit shumë delikat. Pra, e theksoj dhe njërë tjetër, për mua, amnistia fiskale, në që fëse kalon si ligjë, është një provë force, midis dy kampeve, dhe është edhe një, si të thuash, një tregues në, për faktin nëse Shqipëria do të avancoj drejtë të rrugës e integrimit, ose jo. Kemi një element, në fakt, i cili është pak dyshus, për mos u zgjatur më tepër sepse realisht është një temë mjaft delikate dhe kërkon shëllim. Do të trajtojmë edhe herë tjetër në fakt. Është një zhvillim politik shumë i rëndësishëm që në fakt nuk e kam rastisur edhe në media që të trajtohet. BE-ja, pra Bashkimi Evropian, konkretisht Franca apo dhe Gjermania natyrisht, kanë marrë vendimin për të krijuar atë që quhet komuniteti i politik evropian. Si një paradhom që grumullon të gjitha këto shtetet që aspirojnë për të futur në Bashkimin Evropian, siç është edhe Shqipëria, po duke marruar edhe nga Azerbajxhani, Gjeorgjia, Armenia e kështu me radhë, që ti thonë, jo, ne nuk ju pranojmë në Bashkimin Evropian HPR, por ju do të jeni në këtë paradhomën tonë që do ta quajmë si një fazë ngritse. Dhe mundet, ka shumë mundësi, që rënja e presionit politik të Bashkimit Evropian mbi qeveritë e këtyre vendeve të paradhomës politike, ta quajmë, mundet të konsiderohet se një moment dobësie e Bashkimit Evropian, gjë që do t'i japi mundësinë qeverisë shqiptare, por masa dhe qeverive tjera që mund kalojnë dhe ligje të tilla diskutueshme. Të qartë, Dulevic. Ajo që unë mund të them është sepse është një situatë e tillë që nuk mund të japësh një përgjigje konkrete për sa i përket sepse nga njëra anë është presioni ndërkombëtar për sa i përket mos kalimit të këtij të amnistisë fiskale. Nga ana tjetër është edhe vetë brenda majorancës, a i kanë votat e nevojshme? Pra si do t'i sigurojnë? Edhe nëse do shkoj më tutje, deklarata edhe e Zotit Taulant Balla, i cili tha që ne do t'a vazhdojmë nismën për t'a qurë deri në fund projekt ligjin, por a mundet t'i kalojnë dot në kuvend? Pra ka shumë pikpyeti në këtë proces, por kuptohet që presionin ndërkombëtar dhe me deklaratën e sotme ka bërë punën e vetë edhe mendoj sepse do jetë një deklarat amortizuese për sa i përket për momentin nismës për amnistinë fiskale. Mirë, për të kaluar te tema e ditës së sotme tek energjia, kriza energjetike në fakt është paralajmëruar që një vit më parë nga kryeministri Rama që në tetor të vitit të shkuar dhe me një vendim të ri qeveria ka vendosur se në muajin nëntor familjet shqiptare do të harxhojnë më tepër se 800 kWh, do të paguajnë jo më tepër se 9.5 lek apo 42 lek për kilovat. Ndjekim një material të parë dhe e komentojmë pastaj me të ftuarit tanë. Nevoja e të rritur për energji e kanë rritur çmimin e gazit me rreth 250% në 100 dollar për fuqi deri në fund vitit. Për Shqipërinë çmimi mesatar vjetor i blerjes së energjisë nga importi është thuajse trefishuar në krahasim me vitin e kaluar. Në bursën HUPX energjia elektrike është tregtuar me mesatarisht 39 euro. Vitin e shkuar, ndërsa si vjet, ky çmim ka arritur shifrën e 110 euro për megavat, duke shënuar një rritje prej 182%.
Kjo krizë energjie është ndryshme nga të tjerat. Ajo lidhet kryesisht me ndryshimet klimatike dhe me përpjekjet për t'i frenuar ato. Ky deklarimi i kryeministrit Edi Rama më 3 tetor të vitit 2021 zyrtarizoi hyrjen në atë që sot quhet krizë çmimeve të energjisë elektrike, e lidhur ngushtë me luhatjet në bursat ndërkombëtare, ndonse ishte parashikuar që muaj prill i këtij viti do të shënonte përfundimin e krizës. Lufta në Ukrainë, nisur më 24 shkurt 2022, çoi në zgjatjen e saj dhe pamundësinë për të bërë parashikime afatmesme. Përgjatë muajve të verës, pati përpjekje për të zgjidhur situatën kritike të krijuar nga shkëputjet me furnizimin me gaz nga Rusia, një lëndë parë bazë për industrinë e kontinentit në tërsinë e vet, të gjitha vendet janë të detyruara të rrisin çmimin, një mas kjo e detyruar. Në Shqipëri, qeveria vendosi të bënte dy lëvizje, së pari të shtoi sadopak burimet me dy tecet lëndruese në Vlorë dhe së dyti të rikthej shkallëzimin e tarifimit me një fash konsumi kufi 800 kWh. E miratuar edhe nga enti regulator i energjisë, nisma pritet të zyrtarizohet në muajin nëntor të këtij viti, ndonse më herët ishte njoftuar muaj tetor si afat për fashën. Referuar të dhënave të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, kjo fashë do të prek mbi 50.000 familje. Fasha është një praktikë e eliminuar nga qeveria aktuale në arsyetimin se ishte burim abuzimi. Nga ana tjetër, premtimi për mosrritje të çmimit për njësi lidhet me parashikimin e një viti të mirë rreshjesh, meqense burimet kryesore të vendit bazohen në hidrocentrale. Gjatë 5 viteve të fundit, prodhimi i vendas ka mbuluar 83% të konsumit, me rreth 60% e energjisë realizuar nga kaskada e Drinit, me kosto të ulët dhe 40% nga hidrocentralet private apo ato me koncesion me një çmim më të lartë. Dulevic, për të nisur bashk një krizë dhe paralajmëruar që një vit më parë nga kreu i qeverisë. Sot, në çfarë situate energjetike është Shqipëria? Duke marrë parasysh edhe që të paktën për sa i përket 8 mujorit të parë të këtij viti, prurjet në Fjerzë kanë qenë 141 metër kub për sekond. 28% më pak krahasuar me të njëjtën periudhë të shumë viteve para. Të një mesatare, le të themi, të paktën 5 viteve të fundit. Por për sa i përket pjesës së krizës energjetike që ne jemi aktualisht, duke u bazuar edhe në të dhënat teknike nga të paktën nga 3 hidrocentralet kryesore më të mëdhenj në vendin tonë, pra të kaskadës së Drinit, prurjet le të themi janë pothuajse në të njëjtat nivele para se kryeministri Rama të bënte deklaratën e heqjes ose mos aplikimit të fashës prej 800 kWh për muajin tetor. Pra, kjo bie poshtë, pra, rritja ose përmirësimi i kushteve hidrike. Pra, nuk është kjo një ndër arsyet. Kryeministri edhe si arsye. Edhe si arsye, por kjo bie poshtë, sepse nuk kemi përmirësim të kushteve hidrike në ato përmasa që të justifikohesh veprimi. Kurse për sa i përket pjesës kursimit, pra, ishte arsye e dytë, pra, që i qëndroi fort edhe kryeministri, le të themi nuk ka asnjë matje zyrtare nga ana e qoftë e OSHE-s ose dhe vetë Keshit për sa i përket reduktimit të kursimit nga ana e familjarëve ose edhe bizneseve. Mirë, mund dal pak të kursimit se do jemi vetëm pak më vonë për ta diskutuar më gjerësisht. Pra, çështja e përmirësimit të rreshtjeve apo të paktën ajo që u dha arsye nga kreu i qeverisë? Bie poshtë. Pra bie poshtë sepse jemi pothuajse në të njëjtat nivele që kemi qenë le të themi para deklaratës së kryeministrit Rama. Pra nuk është arsye përmirësimeve hidrike, pasi vetëm në kaskadën e Drinit është përmirësuar me afërsisht gati 2 metër rezerva hidrike, e cila nuk përkthehet në përmirësimin ose shtimin e prodhimit. Pra jemi pothuajse në të njëjtat kuota për sa i përket prodhimit ditor të energjisë elektrike dhe duhet thënë që vetëm për muajin tetor është bërë një tender nga data 1 deri në 31 tetor, rreth 34 milion dollar është siguruar le të themi sasia e nevojshme e energjisë elektrike dhe kjo është arsyeja kryesore për sa i përket shtyrjes së aplikimit fashës për muajin tetor. Çfarë do të thënë kjo, Klod? Situata hidrike. Shiko, situata hidrike, ne nuk është se jemi në një situatë hidrike problematike, pra jemi në një krizë, dhe këtë duhet ta dim. Ne jemi në një situatë hidrike normale, si që kemi qenë, po themi në mesataren e shumë viteve. Sigurisht që vitet e energjetike janë të alternuar, ka vite që janë shumë të mirë për shkak të prurjeve të bollshme, ka vite që janë shumë të vështirë për shkak të thatësirës,
së të zgjatur, por ky është një vit, unë do ta quaja mesatar, pra një vit normal dhe jo ndonjë vit problematik në aspektin e prodhimit të energjisë. Ajo që ka ndodhur është që pjesa që ne marrim nga importi, sigurisht që tani kushton shumë më tepër nga sa na kushtonte më përpara. Pra, edhe vitin e kaluar, kur filloi të ndihej tronditja e krizës, ne nuk kishim bler në sasi më shumë energji se sa vitet e tjera. Madje kishim bler më pak. Ajo që ndodhi ishte që edhe pse kishim bler më pak si sasi, për shkak të pesfishimit të çmimeve, fatura ishte disa herë më lart nga një vit normal. Pra, kjo duhet të them, Shqipëria nuk është në një krizë problematike të prodhimit të energjisë. Por sigurisht Shqipëria ka një cikël prodhimi energjie i cili nuk përkon me konsumin dhe në muajt të caktuar është e detyruar që të dalë në import dhe ky import i kushton. Dhe për shkak të këtij cikli detyrohet që kur ka të pritë energjie të shesë lirë, ndërkohë që kur importon për shkak të thatësirës blesh shtrenjtë. Shto këtu dhe problemet e menaxhimit dhe mënyrës se si administrohen kompanitë publike të energjisë dhe del kjo fatura që ne e kemi të zbuluar. Tani, se për çfarë utroi qeveria nga vendimi për të vendosur fashën 800, pra tarifimi me dy fasha për fashën për konsumimi 800 kWh në muaj, se utroi për shkak se pa që pa një përmirësim relativ të situatës, apo priste një përkeqësim më të madh që nuk e u materializua, ne këtë nuk e dim, por unë mund të them me siguri që një nga arsyet se pse nuk u vendos ajo fash ishte për shkak se edhe menaxhimi nuk ishte gati, sepse ajo është një masë e cila krijon probleme shumë të mëdha në menaxhim, ajo duke nisur që nga leximi i faturave, ai ka ose e kapacitetet t'i lexojë të gjitha faturat strikt në datën 31 dhe të mos vijë në datën 3 apo 4. Që normalisht tek e kaluara të konsumin 800. Pra, dhe kjo është abuzim i pastër. E dyta, duke qenë se e ndeku apo rritja marginale e çmimit për fashën e konsumit mbas 800 kWh ishte e shumë i thellë. Pra, çmimi praktikisht katër fishoj, sigurisht që kjo do të krijonte probleme në mos pagesën e energjisë dhe si, kompanit, veçanërisht OSHE, e ka patur këtë frikë, që do t'i rritej mos pagesa dhe besoj se i gjithë kjo ansambl faktorësh ka qenë, ka quar në atë vendim që pritë se ndoshta nuk jemi gati ta mbajmë njërën të torë, mos ta vendosim dhe të shofim qa do ndodhi në deri në fund të muajt apo në fillim në nëntorit. Po pra, qeveria Gjergj është rrequr të paktën, është rrequr, mos sak nuk e aplikoj fashën të paktën për detorin, dhe në fund të këti muaj pritet që të ketë një mbledhje për të përcaktuar nëse në muajt nëntorë dhe në vijim, që janë dhe muajt më të ftohtë dhe konsumi është më i lartë, do të aplikohet ose jo kjo fashë. Dhe sipas OSHE-s në një përllogaritje janë 50.000 konsumator familjar që do preken nga aplikimi i kësaj. Fasha ndërkohë kujtojmë edhe një herë që janë hequr, mos gaboj që në vitin 2015, aplikimi i fasheve. Fa ishte fasha 300 kW. Tani, unë mendoj që në ratë të parë, që ose do të themi se përse u të roj që kryeministri, unë mendoj që është normale, sepse a i ndjehu që do të kishte reagim, klasë në bazë sociale. Të ngresh çmimin e energjisë elektrike është shumë e ndjeshëm për shtresat e popullatës, jo vetëm për ato të varfër, por ato shtresat e mesme. Shumë e ndjeshme sepse ndihet direkt në mënyrë frekuente çdo muaj, është e prekshme. Dhe natyrisht edhe me afrimin e zgjedhjeve vendore do të kishte ndikim. Dhe natyrisht u tërhoq, si thua, bëri një hap prapa, mbasi duke marrë edhe disi oksigjen nga fakti i ndryshimit relativ të kushteve atmosferike. Por, s'ka ndikuar, thot, Polevic, se janë atë nivel sa s'mund të ndikonin në një përmirësim të situatës. Dakord, por, shiko, kur njeriu nga ana psikologjike e ka të vështirë të marrë një vendim, çdo shenjë, sa do e vogël që mund t'jepet nga ato të cilat ati i vim për shtatë, a i zmadhon pak. E ka, është njerëzore. Por,
për mos u zgjatur shumë, mundesh të them që ai ndjeu trysni sociale, ndjeu dhe frikën e pasjes së problemeve në politike, zgjedhjeve vendore të vitit tjetër. Dakor, po nuk është që është tërhequr. Do ketë në fund të muajit një mbledhje dhe ndoshta nëntor, dhjetor, edhe më gjatë ne do e kemi këtë fash. Po shpreson që si dihet se çfarë do të thonë kushtet e motit. Domethënë ai ecën me shpresën e tij. Megjithatë, nëse do të themi për do të gjykojmë se çfarë ka ndodhur me tregun e energjisë elektrike, me sistemin energjetik shqiptar, këtu un do të them që ka dy momente. E para një herë për na fat shkurtur, këto dy vitet e fundit që është e prekshme, ne kemi keq menaxhim sistemit dhe kjo është e qartë. Pra nuk është problemi se ne po vuajmë nga diçka kataklizmike s'ka ndodhur asnjëherë. Këto janë gjëra normale për një sistem i cili varet me prodhim ujë. Për më shumë, mjafton të kuptojmë faktin që viti 2021 nuk mbahet një vit shumë me rreshje, por sistemi energjetik shqiptar praktikisht prodhoi 6.5% më shumë se sa ne kishim nevojat e brendshme. Pra prodhuam më shumë se sa nevojat e brendshme dhe kaluam në krizë. Kryeministri shpalli krizën. Ndalim vetëm një moment këtu. Konfindustria ka kërkuar publikisht nga qeveria ngritjen e një komisioni hetimor. Pikërisht për këtë çështje, duke parë dhe situatën e 2021-shit. Po, kjo është pikërisht. Çfarë duhet të them me këtë? Duhet të them me këtë që fakti që ne në vitin 2021 prodhuam 6.5% më shumë energji elektrike se sa konsumi, tregon që sistemi është relativisht në pozita normale si sistem. Kur flasim për menaxhim pastaj, dalim tek problematika që ne kemi shpenzuar deri tani 350 milion euro për të blerë energji elektrike dhe parashikohet të arrim deri afër kufirit të 500 milion që deri në fund vitit, të paktën siç ka bërë parashikimet. Dhe për vitin e kaluar, kur flasim për keq menaxhim, kemi parasysh raste ekstreme. Përderisa ti prodhon më shumë se sa të konsumon, por ke problemin e ciklit, atëherë kjo e rrit akoma më shumë faktin që defektin të shikosh të keq menaxhimi. Dhe këtu u pa qartë që ne shitëm me çmim të lirë dhe blem me çmim shumë të shtrenjtë. Pra shitëm, jo vetëm me çmim shumë të lirë, por shitëm me çmim shumë të lirë atëherë kur nuk duhet të shisnim, flas për vitin 2021, vazhduan shitje deri në korrik, po thonë që edhe në gusht janë shitur. Por nuk e thon, pra qershor që s'ka bër vaki ndonjëherë, qershor korrik. Ka parë pra, shëmbime private. Pikërisht. Aty dhe është bler përsëri. Si të thuash, ajo energji që është shitur supozoj me 70 euro, është vlerë me mbi 100 euro. Pra që në këtë moment ti ke probleme të qarta, keq menaxhimi, po jo keq menaxhim për arsye teknike, këtu faktikisht i bie që është janë akte korruptive në themelin e tyre. E dyta, që përse Shqipëria zvarritet prej 30 vitesh në një sistem energjetik i cili për hir të vërtetës nuk ka varësi të thellë nga tregjet ndërkombëtare. Jemi të pavarur relativisht, por relativisht thellë. Dhe ne zvaritemi është problem strategjie. Dështimi të strategjisë së zhvillimit të sektorit energjetik shqiptar. Pra, deri më sot askush nuk i jep përgjigje pyetjeve për shembull, pse nuk është vënë në punë teci i Vlorës, i cili ka 11 vjet pa punë, konservohet dhe ne shpenzojmë 1 milion euro çdo vit për ta konservuar. Ndërkohë që defekti i tecit Vlorës, unë e di shumë mirë këtë, ishte dhe ne jemi në gjyq ndërkombëtar ose keshi është në gjyq ndërkombëtar me kompaninë italiane që kushtonte në atë kohë për 6.5 milion dollar. Pra 6.5 milion dollar vlersoi defekti për të cilin ne jemi në gjyq ndërkombëtar, kur vetëm nga konservimi i tecit Vlorës deri më sot janë shpenzuar 11 milion euro deri më sot, për defektin që kushtonte 6.5 milion dollar. Dhe merren pastaj anijet nga Bangladeshi, që kanë 115 mega fuqi. Do ndalim te ato gjë. Dhe, jo, do të them edhe këtë tjetrën. Dhe na kanë kushtuar gati 60-70 milion euro. 72 milion euro vetëm qira. Pra, ju kuptoni, janë shifra të tilla, të cilat të tregojnë qartë faktin që kemi keq menaxhim, kemi dhe problematika të thella në strategjinë e zhvillimit të sektorit. Përsa i përket Dulevic, përsa i përket çmimit që u përcaktua për fashën mbi 800 kilovator, si u arrit ky çmim? Në fakt nga ere u tha që ka rritje të kostove në një vlerë prej 1.8 miliard lekësh.
Do të thonë çfarë ka ndikuar ose si e për llogaritë ere që doli në këtë çmim 42 lekë. Normalisht ere u bazua në një mesatarje, le të themi gjatë periudhës që ne kemi importuar me çmimin e bursës. Pra, duke marrë kostot e transmetimit janë rritur gjithashtu dhe çmimin e energjisë elektrike që për hir të vërtetës është rritur në bursë, por ajo që duhet thënë dhe duhet ta saktësojmë është që prodhimi në kushtet kur ne kemi kapacitetet maksimale në rezervën hidrike nuk arrin më shumë se 70% dhe 30% ne gjithmonë në këto moment duhet që ti importojmë. Pra, haqi kemi kapacitetet prodhuse në vendin ton janë rreth mos gaboj 2607 megavator, që për hir të vërtetës, po mos ishte për disa hidrocentrale private, ne sot vërtet do ishim krizë. Pra, rreth 717 megavator fuqi të instaluar janë hidrocentrale private që kanë prodhuar rreth 46% energjisë elektrike. Pra, me 717 megavator është prodhuar gati gjysma energjisë që ne kemi sot dhe le të themi me 1800 e ca megavator që është fuqia e instaluar e hidrocentraleve shtetërore, le të themi, kemi prodhuar më pak. Këtu është keq menaxhimi. Pra, privatët kanë një fuqi më të vogël të instaluar, kanë prodhuar një lloj sa hidrocentralet shtetërore që ka një fuqi të instaluar më të madhe. Pra, e gjithë çështja qëndron në këtë pikë nga ana teknike, pra ka që janë kapacitetet. Dhe normalisht, për të arritur tek çmimi që do jetë 50.4 lek kilovatori, pra kuptohet që është një propozim i ardhur nga ana e Keshit dhe nga ana e qeverisë shqiptare, sepse ere, le të themi thjesht merr propozimet edhe ka bërë miratimin, por mënyra se si e kanë bërë shpjegimin teknik është e paqartë, pra thjesht është bazuar, le të themi, në të dhënat që kanë çuar ose propozimin e qeverisë dhe thjesht e kanë miratuar. Pra kanë vendosur çmimin, mfal, e kanë ulur një lek më pak se sa çmimi i propozuar nga ana e qeverisë. Vijojmë me pjesën e dytë të edicionit, jemi te çështja e energjisë dhe te përllogaritja e çmimit prej 42 lekësh nga ana e ERE, së Dulevic për ta vijuar diskutimin bashkë. Po i referohemi mbledhje të datës 7 tetor. Pritjen e çmimit të energjisë për konsumatorët familjar nga furnizuesi shpërndarjes universal është propozuar një çmim 34 lekë. Si del ky çmim 34 lekë, që është shumë ndryshe nga 42? Pra normalisht është propozuar duke marrë mesataren, mesazh bler çmimi i energjisë në bursë, pra për periudhën që ka pësuar rritje çmimi. Pra është marrë një mesatare, gjithashtu edhe koston e transmetimit, pra që ndikon tek pjesa e çmimit. Por, kuptohet, e thash edhe më herët, nuk ka një shpjegim teknik, pra, kjo rritje e kostos së transmetimit ku është bazuar, pra, çfarë ka ndryshuar. Okej, dakor, çmimi në bursa është vërtet që është rritur, por ajo që duhet thënë edhe nga ajo që mua më rezulton është që qeveria shqiptare ka blerë, ose kur ka bërë tendera për sigurimin e energjisë elektrike, ka blerë pikërisht në ditët kur çmimi i energjisë ka qenë më i lartë në bursë. Pra, nëse do priste 24 orë ose do kishte blerë në ditët në advance, do kishte marrë me një çmim më të ulët, le të themi megavatorin dhe normalisht do kishte kursyer, le të themi të ardhurat për buxhetin e keshit, sepse kuptohet që këto të ardhurat për sigurimin e energjisë dalin nga keshi dhe normalisht që e rëndojnë situatën financiare të institucionit. Pse është blerë në këto ditë, Klod? Edhe një, jo, për ta sqaruar pak punën e 34-s. Po. Tani ne kemi se ta kanë i kanë futur duart aq shumë në sistem, sa kanë bërë reforma, kanë zhbërë reforma, i kanë kthyr mbrapsht, i kanë kthyr parsh, edhe kanë krijuar një kakofoni që nuk e din tani ç'a bën. Tre apo katër vitesh keshi u nxor nga sistemi rregulluar i tarifimit të energjisë. Pra nëse deri përpara vitit 2018 çmimi për të gjitha allkat që nga prodhimi, transmetimi, shpërndarja përcaktohen nga enti rregullator, në vitin 2017 apo 2018 keshi u nxor nga kjo skem dhe çmimi i energjisë me cilin keshi i shet operatorit të shpërndarjes përcaktohet nga qeveria dhe nga vetë Asambleja e Përgjithshme e Kesh. Ai çmim që ju referoni prej 34 lekë për kilovator, është çmimi që Kesh ka vendosur se do t'i shiste energji në OSHE-s për klientët që konsumonin mbi 800 kilovator në muaj. Është një vendim marrë nga Asambleja e Përgjithshme e Kesh. Mbi këtë çmim,
pastaj ke shtohet edhe kostoja e shpërndarjes së energjisë. 8 lekë të tjera i merr shpërndarja dhe transmetimi. Prandaj dilte nga 34 shkonte 42.95 lekë ishte kërkesa për si çmim fundor, endje e vendosi 42 lekë, pra uli 0.95 lekë më shumë. Pra, ky është problemi. Pra, thelbi këtu është që në finale ky është i dështimi reformave. Kupton, këta kanë qenë, nuk kanë pas vizion, kanë marrë masa të cilat kanë qenë kaotike dhe kanë qenë të momentit, sepse njëre fusnin keshin tregun e rregulluar, më pas e nxirrnin, njëre kalonin detyrimin për furnizimin apo sigurimin e energjisë tek OSHE, më pas ja ishin pasi falimentuan OSHE-n, ja hoqën detyrimin për të importuar energji OSHE-s, ja kaluan keshit. Tani po falimenton dhe keshi, nëse kjo situata do të vazhdoj dhe për shumë kohë, dhe madje mund të thuhet që është në pamundësi financiare për sa kohë që buxheti ndryri me 200 milion dollar injektim kapitali të korporata. Pra, në thellë, ky është problem strategjie dhe problem reformash. Pastaj, këto që ne shohim tani janë pasojat e dështimit. Kemi të bëjmë dhe me një situatë borxhesh? Pa tjetër, keshi, në momentin aktual që jemi, është nga parashikimet që kishte bërë para një viti, duhet të ishte 66 milion lek plus, le themi, pra duhet kishte fitime, argëtime, por aktualisht, le themi, është 11 miliard lek, le themi, më pak ose borxhe, përsa i përket blerjes ose sigurimit të energjisë elektrike që është siguruar gjatë 6 mujorit të dytë të vitit. Për të arritur të çmimi, them. Pa tjetër. Janë edhe borxhe. Pa tjetër. Po borxhe që kompanit e sistemit energjitikës i kanë njëra tjetërës? Se kanë qënë në 2017, më falë, 617 miliard euro, dhe në 2021-in, gati 1 miliard. Pa tjetër, pastaj kompanit që kanë midis njëra tjetërës, normalisht që borxhi është shtuar, edhe besoj sepse do shtohet edhe më tepër, pasi nuk po vilen le të themi të ardhurat, gjithashtu përsa i përket edhe pjesës mos pagimit të tardurave, duhet të themi fakt që pothuajse se gjithë e din, debitorët më të mëdhenj, përsa i përket edhe energjisë së papaguar aktualisht, janë institucione shtetërore. Pra kemi 6 bashki që janë debitorët më të mëdhaja përsa i përket energjisë elektrike, ku peshen më të madhe e zënë ujësielsa. Pra, kundrejt këtyre 6 bashkive, normalisht që duhen marë masa një lojë si shmerë ndaj qytetarve në momentin që nuk e pagojnë energjinë elektrike, pa tjetër, duhet që edhe në këtë situatë të veprohet. Jo, çështja është këto borxhe në fund i shkarkojnë çmimin për konsumatorin familjar? Nuk mund ta them këtë. Jo, ka një metodologji që përcakton se pjesë e borxhit i klasifikohet si pjesa e borxhit që klasifikohet si borxhi keq. Pra, ai borxh që klasifikohet se është i pari kuperueshëm për të mbledhur me, një pjesë e atij merret për referencë për përcaktimin e çmimit të energjisë elektrike. Dhe deri në vitin 2021, mos gaboj, pesha borxhit keq ka qenë 16%, pra që njihej si shpenzim në metodologjinë për përcaktimin e çmimit të energjisë elektrike, por pesha specifike që ai ka në çmim, pra vlera që ai jep në rritjen e çmimit është relativisht e ulët. Sot që flasim, nëse ne e kemi çmimin e energjisë 9.5 lekë për kilovator, ajo 0.5 lekëshi vjen nga pikrisht nga borxhi që thoni ju. Pra 9 lekë vin për shkaqe të tjera dhe pesha që shton borxhi është pra ka... 0, sigurisht që ka okay. 0.5 lekë për kilovator dhe në kur u diskutua vendosja e fashës së dytë për konsumin mbi 800 kWh, ky ishte edhe një nga argumentet që edhe OSHE kërkonte rritje të pjesës së saj të çmimit për tek keshit, sepse thoshte, duke qenë që ti do rrit pra fatura energjisë për familjarët do të rritet ndjeshëm për ata që konsumojnë mbi 800 kWh në muaj, edhe mua do të më rriten borxhet që nuk mund të mbledh dot nga konsumatorët. Dhe dua që të mos më njofish me 0.5 lekë për kilovator si kosto borxhi në çmim, po e dua 0.63 lekë apo 64 lekë.
Nuk besoj, besoj u kuptua? Isha e qartë. Unë u qartësova. Mirë, gjithsesi, pavarësisht, dëmë thonë se enti regulatori e energjisë bërë një për logaritje, deklaroj që kemi 1.8 miliard lek kosto të shtuara dhe arriti në një çmim. Qeveria e ka bërë të qartë që situatën e menaxhimit të krizës është qeveria ajo që e menaxhon. Dikëm deklaratën e ministres, zonjës Balluku, dhe e komenton. Nëse kemi gati... Atëherë, nuk e kemi gati sinkronin, është qeveria ajo që e menaxhon krizën në fund. Pavarësisht se janë institucionet ato që përllogarisin kostot. Ja, shiko, natyrisht qeveria është përgjegjëse, qoftë për menaxhimin e sistemit, qoftë edhe për strategjinë e zhvillimit të sistemit. Dhe praktikisht duhet të kuptojmë që çfarë lloj borxhi që krijohet, qoftë për arsye objektive, qoftë për arsye keq menaxhimi në sistem, klasë sistemi energjetik, në finale natyrisht që i ngarkohet konsumatorit. Qofshin këto edhe bashkisë, edhe bashkitë. Pra, ujësilësat e bashkive, për të paguar borxhin, duhet të rrisin tarife në ujtëse. Do merën dikur. Pra, natyrisht, është qytetari që në fund do të paguaj. Do të paguaj me tarifën e, energjisë elektrike, apo do të paguaj me tarifën e ujtë, në thelbë është njëta gjë. Këtu problemi është, të kjo pjesa subjektive, pra, të kjo pjesa e keq menaxhimit, sa është realisht, dhe sa është pjesa objektive që s'ke që aty bësh. Pra, është një pjesë e sistemit, për asyrë të ciklit që ne kemi, këti sistemi që kemi, që e prodhon nga uj, ka ciklin e vetë varsisht reshjeve, kjo është pjesa objektive. Pjesa subjektive është kjo që ne duhet diskutojmë. E para, ne po themi për kostot të rritura. Okej, kostot të rritura unë e kuptoj, por nuk kuptoj diçka tjetër për shumë. Nuk kuptoj faktin që një sistem energjetik i një vendit vogël siç është Shqipëria, është coptuar me tre kompani të cilat realisht ndjekim ato parimet e liberalizimit klasik që ndjekin vendet e mëdha dhe të zhvilluara, dhe nuk është kaq e thellë sa që kemi ne, sepse ato kanë treg, ne nuk kemi treg. Pra nuk kemi konkurrencë në treg. E parësyshme është fakti që përse ne nuk kemi një kompani holding, pra që ti ketë të tre këto njësit bashkë dhe të përllogaritet më mirë, pra mos kalojmë me këto transakcionet shitje blerje keshi, shitje blerje OSHE-ja, më thet tash që vetëm rrisin mundësinë e subjektivizmit, korrupsionit, evazionit e kështu me radhë. Kjo është e para një herë që duhet diskutuar. E dyta, për të kuptuar ne se çfarë ndodh realisht me menaxhimin e sistemit, do të kuptojmë diçka. Që të gjitha transakcionet e keshit por dhe të OSHE-s, po flasim për keshin sot. Çuditërisht kur dalin në treg, nuk dalin në treg drejt për drejt kompanit, pra nuk del keshin në treg drejt për drejt. Ne kemi sekser, të cilët marin pjesën e tyre, të cilat si pas informacionit është shumë e lartë. Është shumë e lartë. Dhe kjo është një arsye tjetër përse nuk bëhet bursa. Dhe bursa në fund fundit të umbet, i umbet atë problemin e transparencës, të i dukshmërisë e vendosin shmimit. Po, dhe bursa s'ka me tendera. S'ka me tendera. Dhe mos harojmë që si pas të dhënave, thonë, që mund të arrit deri në 20% të tarifat që marrin sekserët gjatë rrugës. Nga 10 deri në 20% ka vajtur pra kjo humbje. Por 10, të marrësh 10% të një totali tenderash që mund të bëjnë këta... Për të orin 34 milion euro. E ju kuptoni vetë se që ndodhë. E para, tjetër, pra, të parën thamë që pse ne duhet nuk dali me holding, pra që të bëjmë politikat të njësuara. Por e lëmë me një liberalizëm ekstrem që japim kompanive cash, OSHE, ose të dalin me tendra vetjak. E dyta, pse nuk dalim drejt për drejt në treg? Këta sekserët e di që janë temp, 99.99, mos të në 100% e tyre. Janë kompani që kanë 2-3 veta. Ashtu janë gjitha. Janë të gjitha. Janë 2-3 veta të cilët realisht meren vesh para prakisht se sa do sulmojnë edhe japin ofertën. Por të për ta kuptuar dhe më qartë këtë, para disa vitesh, një kompani që merre me transakcionet e energjisë elektrike, shumë interesant fakti, 3 vjetë resht, dy pronarët e saj ishin në 10 njerëzit më të pasur të Shqipërisë. E kuptojmë, okay, pjesën e përfitimit të tyre. Jo, po, shiko, se këto janë, të humbësh 10% në transakcion, është një shifër shumë e madhe, se ne po flasim për 20% humbje dhe edhe po themi që janë humbje të mdhaja. Të flasësh për 10% humbje, thjesht transakcioni,
thjesht tregtie, pra unë nuk e bëj tregtin vet, po ju jo, delegoj juve dhe ju e bëni. Atëherë është jashtëzakonisht shumë. Tjetra është problemi holdingut dhe tjetra faktit që neve në strategjinë e zhvillimit që kemi pasur në vazhdimsi të zhvillimit sektorit të energjisë, ne çuditërisht sot përsëri në masën mbi 99% e ende bazohemi tek sistemet që janë ndërtuar para 30 vitesh, pra prodhimi tek uji. Duke lënë krejtësisht u zbuluar prodhime të tilla shumë të praktike, siç është dielli. Ka një plan qeveria për panele diellore. Tani plani edhe 70%. Tani plan mbastrit, tani plan mbastrit, tani plan në momentet e emergjencës, unë nuk e besoj se është një aftësi e madhe. Problemi është që ti duhet zhvillohesh pa arritur te kriza, se në kushte krize ti ngre duart praktikisht. Nëse 30% e banorëve e klientëve të Tiranës do të kishin panele diellore, ishte barabart me ngritjen e hidrocentralit 3. Më vështirë është marrësh një leje për të vendosur panele diellore sesa për të bërë një kat pa leje. Përveç pastaj biznesit. Po përveç biznesit që çuditërisht është ndaluar te 0.5 megavati, edhe nëse këta nuk duan të dalin në treg për shitje blerje, ta kanë thjesht për nevojat e tyre. Cila është arsyeja? Nuk kuptohet. Pra domethënë kemi një problematikë që unë mendoj që është e trashëguar. Për mua është e qëllimshme, ku përzihet edhe qëllimi për ta lënë sistemin të ambullt në anarshi, sepse ashtu abuzon dhe më lehtë, një pjesë është edhe pavci. Dhe jemi në këtë situatë që Shqipëria që sot ne duhet kishim avantazh konkurues ndaj vendeve tjera, të cilat varen nga gazi rus dhe nga tregu ndërkombëtar, ne e ngrem duart për shpejtësi ata. Dhe ndalemi këtu. Çmimet në fakt nuk janë arritur vetëm për Shqipërinë, ka pasur rritje të çmimeve edhe në shtete europiane, ka pasur po ashtu edhe në vendet e rajonit, pra në Ballkan. Fillimisht ndjekim një koment që ka dhënë kreu i Partisë Demokratike zoti Berisha dhe pastaj e komentojmë. kW, për atë që konsumon 1200. 800 kW me 9.5 lek shkojnë 7600 lek. 400 kW me 42 lek shkojnë 16800 lek. Në total 24400 lek. TVSH-ja 20%, 4.480 lek, do më thënë, totali i faturës 29.280 lek. Zoti Dulevic, që i kështë bërë një për logaritje dhe zoti Berisha, në fakt, zërave, dhe sa më shkoj fatura. Pa tjetër, ajo që duhet të themë, unë po e themë pa marë parasysh, pa të vëshe, po e themë e të vëshe, gjdo qytetar ose gjdo familje që paguar një fatur në bi 92.000 lek të vjetra, që paguar në aktualisht, është në kufirin prej 800 kWh, pra gjdo kWh mbi këtë vlerë, le temi do logaritet me çmimin 50.4 lek. Pra, kuptohet 4.4 herë më shtrenjtë. Pra, dhe logaritja që zoti Berisha tha, qëndron, pasi një familje që do ketë diferencen, ose konsumon nga 800 të 1200 kWh në muaj, pra 400 kWh do t'i pagoj me një kosto rreth 16.000 lek, pra që është shumë herë me lartë se sa kostoja që do ishte nëse do ishte me çmimin aktual pa u aplikuar fashë. Krasuar me vendet e rajonit apo dhe me vendet europiane, si jemi me nivelin e rritjes së çmimit të energjisë? Normalisht, vendet europiane aplikojnë përsa i përket, ose le themi mos shkojmë shumë larg, Maqedonia ose Kosova kanë çmim me periudha kohore. Pra ka tjetër çmim, le themi, ose në Maqedonia janë 4 fashë aktuale për aplikimin e çmimit të energjisë. I ka sipas stinëve apo sipas? Jo, i ka sipas, për shembull, po themi gjatë natës, le themi është më ulët tarifa dhe kuptohet gjatë pikut, pra kur kërkesa është më e madhe, çmimi është më i lartë. Pra kjo bën le të themi një balancim ose mos rëndim të rrjetit të energjisë elektrike dhe e balancon le të themi kërkesën për energji elektrike në orë të caktuara të ditës. Po ne pse sa bëjmë? Kuptohet që ne jemi bazuar në këtë sistemin e prodhimit vetjak, edhe aktualisht ne kemi një çmim të unifikuar, pra nuk e kemi të ndarë ditë-natë, dhe normalisht që nëse ne duhet ta bëjmë, normalisht që duhet të marrë bazë, ose duhet nisi bazë ligjore që të shkojmë në këtë përfundim. Ky çmim, po, kërkon investime teknologjike. Kërkon investime, kërkon saate inteligjente që ne nuk i kemi. Është që është madje me fashë.
Pra ne nuk ne bëjmë investime, ndrojmë sahatët dhe nuk janë ndër dy projekte dhe çdo kontratë e re që bëhet normalisht është duke u aplikuar sahatët dhe macit inteligjent. Po ne sot nuk kemi aktuale. Pra në qytetin e Durrësit dhe Vora kompletisht janë të kompletuar me matës inteligjent për sa i përket matës. Shkallë kombëtare nuk i kemi. Jo. Ndërkohë ata kanë tekapë. Nuk marrësh vendim që thosh Durrësi do avë çmimin me orë, kurse vendet e tjera do avë pa orë. Janë zgjidhje këto që propozojnë qeveria, qoftë nga projekti për fotovoltaikët që siç e thanë financon 70%, apo dhe këto format e kursimit që kanë figur drita dhe rrugë. Jo fotovoltaikët, panele diellore. Panele diellore për ngrohje e ujit. Për ngrohjen e ujit, jo për fotovoltaikë. Mirë, faleminderit. Problemi i sistemit tonë është strukturor. Pse është strukturor? Nëse ne shikojmë sot strukturën e çmimit që ne paguajmë të energjisë elektrike, Shqipëria është rast unik në botë. Ne kemi nëse ne në shtëpia tona sot e paguajmë energjinë 11.4 lek për kilovator bashkë me taksat që mbledh qeveria. Te ky 11.4 lek shi kosto e prodhimit është vetëm 20%. Pra, kesh e shet energjinë me 2.6 lek për kilovator, ja shet OSHE-s. Edhe ky çmim 2.6 lek është i fryrë për t'i dhënë mundësi kesh që të ketë disa para për të bërë investime, sepse kostoja reale e prodhimit të energjisë në hidrocentralet e kaskadës Drinit është 1.5 lek. Janë asete që Shqipëria i trashgoi nga regjimi komunist, por e kishte e ka një fat shumë të madh dhe duhet ta kishte avantazh konkurues ndaj vendeve të tjera, sepse shumë pak vende e kanë këtë lloj fati që të kenë një burim kaq të konsiderueshëm energjie që prodhon me kosto kaq me kosto kaq të lirë, pra po them. Por çfarë ndodh me strukturën e çmimit të energjisë? 60% të çmimit ne na merr transmetimi dhe shpërndarje, nuk ka rast të dytë në botë. Përgjithsisht sistemet e transmetimit dhe shpërndarjes marrin 20 deri në 30%. Pse 60%? Për shkak se e para kemi humbje, e dyta kërkoi është lënë OSHE-s apo shpërndarjes një tarifë më e madhe me pretekstin se rrjet ynë energjetik kishte i amortizuar dhe kërkoheshin para që të investoheshin për ta rinovuar. Për ne kemi parë që janë hedhur para pa fund aty, por nuk shohim përmirësim domethënës në aspektin e parametrave teknik, ose më saktë në rënien e humbjeve teknike. Pra ka një diskordancë mes parave që janë investuar në rrjetin e shpërndarjes dhe uljes e humbjeve teknike, pra humbjeve që vinë për shkak të rrjetit amortizuar, që do të thotë që ato para që ne kemi hedhur dhe janë shumë, janë investuar për qindra milion euro në rrjetin e shpërndarjes, nuk na kanë sjell rënjen e humbjeve teknike. Teorikisht, apo më sak, normalisht duhet ta kishim bërë, se kur ti investon e rinovon rrjetin, a i bërë... Së efektin që duhet të kishim... A i përmisohet dhe ti ke më pak humbje. Pra, për shkak të kësaj, dhe të pjesa tjetër e mbetur e 20% që është taksa që merë qeveria. Pra, me këte tarif, mjafton vetëm të shikosh strukturën e çmimit e energjisë që paguajmë ne sot dhe komponentet si formohet ai, për të thënë që problemi i Shqipërisë në sistemin energjetik është strukturor dhe është strategjik. Dhe Shqipëria, sigurisht që vendosja apo instalimi i burimeve të reja, ndërtimi i burimeve të reja, është masë mirëpritur që do ta lehtësonte krizën, por ka të tjera probleme dhe janë kryesisht problemet menaxhimit, ato që na kanë çuar në këtë situatë. Mirë, na kaloj shumë shpejt në fakt diskutimi për temën e energjisë. Unë ju falenderoj shumë që ishit në studio sot me mua. Është një temë të cilës ne do i rikthehemi edhe në ditët në vijim, si gjithmonë takimi ynë është në orën 16:00. Faleminderit që na ndiqni.